Dhe Ramës nuk du të harrojmë që ata janë politikan. Edhe bojnë, dikush bën pak ma shumë propagandë, që mendoj bën Edi Rama, e dikush tjetër bën ma pak propagandë, që mendoj bën Albin Kurti, po talojmë në rrafshin e betejës së tyre politike. Janë dy udhëheqës që kanë legjitimitet shumë të madh tek në Kosovë dhe në Shqipëri dhe kanë pak edhe si të them, konflikt jo vetëm personaliteti, po kanë konflikt politik që nga njerë manifestohet në mënyrë të vrasht, që nuk ish dasht. Realisht, po me gjithate... Po të që konflikt veç personaliteti kanë? Jo vetëm politik, po edhe personal. Sepse të dytë mendojnë që janë politikanët më intelektual. Interesant. Kështu më duket dhe besoj që këtë acarimin nuk fatkeqësia është që nuk përfundojnë ma. Edhe shërano be ma, hajde keni pas konflikti ka me teatri, pse Albin Kurti ka konkuru në zgjedhje. Hajde me thonë që Albin Kurti ka marrë atje një 30% dhe ja ka cenu në mënyrë... Kujti ka mbetur atri? Kurti ti ka mbetur në Ramën, Ramës në Kurti? Jo, që aty ka fillu, kur ka konkuru Albinin zgjedhje, që aty ka fillu, hatri ka met Edit njerë. Mas në jena topi u gjujt kënena, mas në jena kjo prap ka shutu kënena. Mas në jena që këtë kënena, po s'ponalën, adën. S'ma kiqi? Blënë topin mes që aty dhe në... Protesta pro është në kuptimin e, po e tha ma shumë juridik, se populli i Kosovës, po publiki i Kosovës, e shes si vlerë kombëtare dhe tash me qenë se ka procedurë penale që 5 vitet, pa drejtësi të mëdhaja, për shembull shkelja parimit të publicitetit, ku gjysma e gjykimit është bërë në mënyrë private të mbyllur dhe nuk e sheh publik dhe paraburgimi i zgjatur të cilin e kanë kritikuar edhe personalitetet ndërkombëtare dhe është kundërshtim me konventat ndërkombëtare, por kjo pabarazia e palëve ka rshit në protestat gjithëpopullore që i bie që favorizimin që ja ka bërë trupi gjykues zyrës prokurorit special, duke ja aprovuar në vazhdimsi kërkesat për paraburgim, kërkesat për prova nga UDB-ja, për gjykim të pa drejt, për pyetje suggestive të vetë trupit gjykues, e ka bërë që këtu protestat të masivizohen, sepse tash kemi një konfrontim midis publikut Kosovës, pra thoj në emër të publikut që thuhet që po gjykohen individet dhe publiku po mendon që po gjykohet UÇK-ja, pra vlera më e madhe kombëtare dhe kjo vlerë e madhe kombëtare sot e bashkoi këtë kombin shqiptar në Tiranë dhe kjo është shumë e vërtetë, por kjo duhet të sensibilizojë opinionin brenda gjykatës, brenda dhomave specializuara, që ta rishikojnë komplet dhe të reflektojnë nga këto protesta gjithëpopullore për arsye se publiku i Kosovës, pra dhe kuvendi i Kosovës që e ka miratuar këtë ligj, tashma po shihet që këta persona, këta votues. E kuptova se gjitha mesazhet prej dje deri sot janë dhënë për këtë. Po më shumë konotacion juridiko-politik, po nuk ka konotacion juridik se këtë e kemi parë. Nuk e kanë fuqinë që të ndikojnë në një zonë të nxjerrjen e gjykimit shfaqësues apo vajzës. Një pyetje, si e pe këtë përplasjen Rama Kurti? Rama Kurti janë përplasje tërësisht atë që e tha dhe krenari ma shumë për rinate personale, por që Edi Rama ka bërë ma shumë për krerët e UÇK-s, ka qeni, ka vizituar, ka tentuar të nxjerrë një rezolut në Këshillin e Evropës, ka lobuar që të shuhet gjykata dhomat e specializuar, ka lobuar që të lirohen krerët e UÇK-s, pra ka një dallim shumë të madh për sa i përket mbrojtjes së UÇK-s, përkundër Albin Kurtit, i cili ka nxjerrë udhëzimet administrativ për t'ia përgjysmuar financat mbrojtjes së krerëve të UÇK-s dhe Gdonika Gorvalla, pra që e përfaqëson qeverinë që ka thënë që ka punuar kundër krerëve të UÇK-s për të çuar dëshminë e dhomat e specializuara, edhe pse e ka mohuar, ka një video që thotë i kam dërguar te vendi dhe pra kemi një kryeministër shqiptar që është pro UÇK dhe kemi një absurd shumë të madh, një kryeministër të Kosovës që është anti UÇK dhe i ka dëmtuar gjatë gjithë procedurës penale deri më sot. Zona Hajdari është anti UÇK Kurti? Jo, absolutisht. Unë e konsideroj... Edhe pse është veteran i rrajshëm i UÇK-s. E konsideroj protestën e sotshme si një përpjekje të qytetarëve të Kosovës, të Shqipërisë, të Maqedonisë, të Luginës, të Preshevës, për një unifikim dhe një përbashkim rreth një kauze që ata konsiderojnë të drejtë dhe pa diskutim që është. Por sa i përket organizimit dhe thirrjes për organizimin e tillë nga kryeministri Rama, uroj që të mos jetë vetëm për protagonizëm, duke i ditur saktësisht se të gjitha
protestat, aktivitetet tashmë, mund të themi deri diku që përveç kësaj ndjesisë të mirë që na bëjnë si popull ta kemi si kom,